Përshëndetje, ndodhemi në qytetin e Sarandës, një nga 7 penthouse-et më të mira në qytet. Çfarë e bën kaq unike këtë penthouse është pamja e mrekullueshme e detit, si dhe lokacioni shumë strategjik. Le të shkojmë së bashku ta vizitojmë këtë penthouse. Ka një sipërfaqe prej 250 metrash katror, është e organizuar në dy dhoma gjumi dhe dy tualete. Këtu kemi pjesën e sallonit, këtu do të jetë kuzhina, ndërsa këtu do të jetë dhoma e ndenjjes. Veranda është tej mase e bollshme ku mund të organizoni mbrëmjet tuaja me familjen me anë të një barbecue ose duke shijuar mëngjesin me një jacuzzi. Për shkak të kërkesës së lartë të turistave në këtë zonë, zona është duke marrë një zhvillim shumë të theksuar si në ndërtimin e resorteve, restoranteve, ashtu dhe në infrastrukturën e qytetit. Bëjeni tuajin këtë penthouse për vetëm 500.000 euro.